ndoshta të bëj këtë konferencë shtypi, sepse në një rast kaq të veçantë si ky, nuk mund të bëja një fjalim fitore për një miting fitore. Kjo është një fitore shumë e madhe për të festuar, dhe unë vetë ndjehem shumë i vogël përballë hartës së mbushur me ngjyrat e fitores kandidatëve tanë nga Tropoja në Konispol. Kam dhe besoj kemi të gjithë nevojë të ruhemi nga era e fortë desse e një fitore si kjo. Unë e kam të nevojshme të shkoj sa më shpejt në Shkodër për të nisur nga qyteti më i bekuar nga Zoti dhe më i keq trajtuar nga robi, një tur falënderimi në të gjithë Shqipërinë. Nuk duhet të harroj askush se këto ishin zgjedhje vendore, pa tjetër me një dimension politik, të imponuar nga hijet e shkuarës që tentuan ta tërhiqnin përsëri këtë vend mbrapa dhe i shikonin këto zgjedhje si aksion revolucionar drejt përmbysjes së qeverisë. Por tani më që shqiptarët i zgjodhen ata që dëshironin, ne duhet vazhdojmë pa humbur kohë punët që u ngadalësuan nga fushata, jo vetëm në nivelin vendor, po dhe në nivelin e qeverisë qendrore. Ndërkohë, një grup pune do të përgatis një raport të detajuar të leximit votës, mbi të cilin do të nisim punën për më tej. Natyrisht që nuk dua të ngrij askujt buzëqeshjen legjitime fitoreve të arritura me aq shumë mund dhe aq shumë punë dhe durim, prandaj dua që të gjitha dinë. Kryebashkiakët tanë, të rizgjedhur apo të zgjedhur rishtas, deputetët tanë, drejtuesit politik pa diskutim dhe në radhë parë, se u jam tejet falënderues për përpjekjet e tyre dhe jam admirues për arritjet e tyre. Edhe më falënderues u jam socialistëve të bazës, antarëve të përkushtuar të familjes sonë politike, të cilët u angazhuan, si gjithmonë me mish dhe me shpirt, në të gjithë pa diskutim patronazhistëve të palodhur dhe aktivistëve të paepur, pa cilët makinerisë sonë elektorale do t'i mungonin shumë kuaj fuqi, që ndihmojnë në krijimin e atyre distancave të pa rikuperueshme nga kundërshtarët. Si dhe shumë falënderues jam skuadrës sonë fantastike të sondazheve, statistikave, trendeve historike, dhënave nga terenin koreale dhe projekcioneve të bëra në bazë algoritmesh shkencore. Por, pa tjetër që falënderimi i falënderimeve i shkon zgjedhjeve tanë nga thefi deri në finiq, të cilët na dëgjuan, na besuan dhe na votuan përsëri, ose për herë të parë, si votues të parë, apo si votues deri dihet demokrat, ndërkohë që dua të falenderoj nga zemra edhe çdo zgjedhës të djathtë, sa do qofshin, një për një, nga ata që e dëgjuan mesazhin tim për të mos dalë fare në votime nëse e kishin të pamundur ta kapërcenin ylberin politik. U jam mirënjohës edhe atyre, sepse me mungesën e tyre ju bashkuan Shqipërisë krenare, dinjitoze, mike dhe aleate e palëkundur e Shteteve të Bashkuara dhe Botës Demokratike. Të tjerëve, atyre që këtë herë nuk ja dolën që të dalin nga
këneta hirë të shkuarës, uroj shumë që rezultati të këtë shërbyrë të shojnë më mirë, se në atë kënet nuk ka të ardhme, po ka vetëm të shkuarë. Dhe pa tjetër që i garantoj ata si zgjedhës, ashtu si që pa diskutim të gjithë zgjedhësit tanë, se ne do të angazhohemi si asnjëherë më parë, do të gjejmë si asnjëherë më parë fuqi dhe energji të reja për të qëndruar kësaj sfide të jashtëzakonshme që na bën duke na dhënë një besim kaq të madh. Për mua, ky rezultat është një mesazh i jashtëzakonshëm për t'u lexuar, jo për t'u festuar. Prandaj, do të angazhohemi ta bëjmë këtë, duke nisur me turin e falënderimeve dhe me shkrimin e projektit të ri të Partisë Socialiste drejt Shqipërisë 2030. Mu duk më e udhës që për të mos e lënë kaq shkurt të ftoja dhe ju me falënderimin për 48 orët që keni kaluar në të shumë dhe në kohës këtu në këmbë dhe pa gjumë për të ndihmuar informimin e televizionistëve dhe në respekt të këtij mundi po ndaj me ju këtë fund të kësaj maratone për sa më takon.